Ju përshëndes shikues të ekranit të Premium Channel. Jemi së bashku me ofertën e ditës në dritaren tonë të komunikimit, ku ju si gjithnjë njiheni me resortet më në zëtë momentit dhe ne ju prezentojmë me zgjedhjet më të mira të mundshme sa i takon pushimeve tuaja. Sot do të nisemi drejt Antaljas për të vizituar një nga zonat më të bukura të saj që i takon pikërisht Alanjas. Një qytet të vogël e cila është lehtësisht aksesueshme mbi të gjitha për ata që pushimet e tyre i duan së bashku me familjen. Do të kemi mundësinë që jo vetëm të shohim një qytet shumë të bukur, por të pushojmë ndër të tjera në një nga resortet më elitare dhe duhet thënë më të preferuara nga shqiptarët të kësaj zone. Pikërisht në Quattro Family Club Dem. Një resort i cili premton pushimet më të bukura ndonjëherë për ata që i duan pushimet së bashku me familjen. E theksoj këtë për shkak sepse grupi i resorteve të Quattros ofron një shumë llojshmëri resortesh për ata që duan të pushojnë në çift dhe për ata që duan të pushojnë së bashku me të vegjëlit e tyre. Dhe Quattro Family Club Dem, sikurse duket edhe nga emri, është vendi ideal për ata që duan argëtimin e të vegjëlve të tyre. Dhe pse jo në fakt, për shkak sepse është një resort i cili ofron të gjitha shërbimet në një godinë të vetme. Dhe kur e kam fjalën në një godinë të vetme, nuk flas vetëm për godinën qendrore të këtij resorti, por njëkohësisht edhe për të gjitha shërbimet që ky resort ka menduar për të gjithë familjen. Do të keni mundësinë që të akomodoheni në një shumë llojshmëri dhomash të ndara në kategori të ndryshme për secilin prej jush, për ata që duan të jenë së bashku në një dhomë të vegjëlit të tyre, por edhe për ata që duan të kenë intimitet nga ta, edhe pse do të keni mundësinë që të pushojnë brenda një dhome. Atëherë Quattro Family Club Dem ka menduar për dhoma të cilat janë të ndara në dy dhoma të tjera midis, të cilat lidhen me një korridor të përbashkët. Kështu secili për jush do të ketë hapësirën e vet dhe njëkohësisht të jetë pranë familjes së tij. Më pas vjen pjesa më interesante, pasi nëse jemi duke folur për pushime, pa diskutim që do duhet të abuzojmë edhe me ushimin. Dhe Quattro Family ka menduar kështu menu të ndryshme për të gjithë familjen, si për të rriturit ashtu edhe për të vegjëlit. Në restorantet kryesore, por edhe në restorantet me menu à la carte, do të keni mundësinë që të shijoni një shumë llojshmëri pjatash dhe gatimesh të ndryshme, të cilat nuk i takojnë vetëm kulturës otomane, por njëkohësisht edhe menuve të tjera ndërkombëtare. Ndërsa të vegjëlit në rast se do të jenë tek anjos dhe ndoshta nuk do duan të konsumojnë ushqimin e restoranteve kryesor, atëherë ka një zonë të dedikuar tërësisht për ta që nuk merret vetëm me pjesën e ushqimit, por njëkohësisht edhe me argëtimin, por edhe edukimin. Në një klub të dedikuar vetëm për të vegjëlit, i cili hapet që në orët e para të mëngjesit dhe qëndron hapur deri në orën 23 të mbrëmjes. Të vegjëlit do të kenë mundësinë që të akomodohen atje dhe jam e sigurt që do të shpenzojnë pjesën më të madhe të ditës aty, duke u ushqyer nga stafi i cili kujdeset për ta deri në detaje. Dhe kur e them këtë, është për shkak sepse stafi i përket nacionaliteteve të ndryshme, duke pasur mundësinë kështu që të flas edhe më nga afër me të vegjëlit tuaj në mënyrë që të kuptojnë çdo kërkesë që ata mund të kenë, jo vetëm sa i takon ushqimit, por edhe argëtimit, sikurse edhe edukimit. Edukimi në fakt vjen në forma të ndryshme, fal kurseve që ofrohen sa i takojnë lojrave të ndryshme që zhvillojnë, por gjithashtu edhe kurseve të ndryshme që ndjekin, të cilat i takojnë futbollit për djemt apo baletit për vajza, apo shfaqjeve të ndryshme me animator që zhvillohen brenda klubit. Por në rast se ata do duan që të shijojnë edhe ata rrezet e diellit dhe pa diskutim ujin e pishinave, pa diskutim që do të kenë mundësinë që të gjejnë të gjithë shumë llojshmërinë e pishinave dhe akuaparkut që ndodhet pikërisht në zonën e jashtme të këtij resorti, i cili përbohet nga rëshice të ndryshme, jo vetëm sa i takon ngjyrave, por edhe thellësisë, në mënyrë që secili prej tyre të jetë i sigurt në rast se noti nuk është pika e tyre e fortë, pa diskutim që përgjatë gjithkohës janë të survejuar nga stafi i cili kujdeset për ta. Në këtë formë ju të rritur do të keni mundësinë që të shijoni pasdite tuaja, qoftë duke dalë një shëditje në qytetin e Antaljas apo duke shijuar pjesën e plazhit privat që Quattro Family Club Dem ofron për të gjithë pushuesit e saj. Por në rast se nuk dëshironi që të shijoni ujin e kripur të detit, edhe pse duhet thënë që ky resort ka një çmim sa i takon cilësisë së plazhit të tij privat, jo vetëm sa i takon pastërtisë dhe cilësisë së ujit, por njëkohësisht edhe mënyrën se si janë të vendosura shezlonet nga njëra tjetra në mënyrë që secili për jush të ketë hapësirën e tij. Ndërsa të vegjëlit, pa diskutim që do të jenë të sigurt në duart e profesionistëve. Por në rast se dëshironi që pasdite tuaja të qëndrojnë besnike resortit, ky vend ka menduar që të organizoj shfaqje të ndryshme me muzikë live në mënyrë që të kënaqeni së bashku me të vegjëlit tuaj dhe të shijoni pije të ndryshme deri në orët e para të mëngjesit. Shfaqje të ndryshme që organizohen nëpërmjet tematikave të veçanta që ky resort ofron dhe pse jo për ta bërë pushimet tuaja edhe më të paharrueshme dhe kujtime sa më të bukura. Por në rast se dëshironi që pushimet tuaja të ëmbëlsoni edhe më tepër, pa diskutim që zona e pasigjerisë ju pret për të provuar një shumë llojshmëri ëmbëlsirash të ndryshme,
për të rriturit, por edhe për të veshlit. Gjithçka duhet të bëni është të kujdeseni për peshën tuaj në mënyrë që të mos shtoni shumë kile, por edhe në rast se kjo ndodh pa diskutim që keni në dispozicionin tuaj zonën e fitnessit apo thjesht të shijoni një vrap buzdetit. Kështu do të shkëputemi për disa çaste nga studio për të ndjekur një insert dhe gjithashtu për të marrë informacion paraprak nga menaxheri I vet Quattro Family Club Dem, të cilin e kemi intervistuar përgjatë një infoturi të organizuar nga Vastur Operator. Ai na njeh me shumë detaje sa I takon këtij sezoni të ri turistik, ndaj ju ftoj ta ndiqni dhe më pas rikthehemi sërish në studio. Një nga resortet më të njohura dhe më të bukura, por njëkohësisht edhe më të pëlqyera nga të gjithë shqiptarët, pa diskutim që I takon grupit të Quattro Beach. Është një resort I cili ndodhet në vit të parë me breakdating, duke shijuar kështu jo vetëm ujërat e detit mes dhe, por edhe të gjithë shërbimin ekselent që ky resort ofron. Dhe në fakt nuk është vetëm Quattro Beach, por gjithashtu dhe Quattro Family Dem Club. Të dyja resortet të pozicionuara shumë afër njëra tjetrës sillin çdo shërbim të mundshëm për çdo kategori pushuesi. Sigurisht që fokusi kryesor është tek familjarët, duke sjell paketa të veçanta për kujdesje dhe llastimi për gjatë pushimeve tuaja për të gjithë ata që duan të pushojnë së bashku me të vegjlit, por edhe për ata që dëshirojnë të pushojnë në çift, pa diskutim që ka një sektor të caktuar ku do të mund të pushojnë pa u shqetësuar shumë nga zhurmat e fëmijëve apo nga kërkesat që ata mund të kenë. Është një resort I cili prej vitesh tani më tërheq mijëra dhe miliona turistë nga çdo vend I botës. Kjo për shkak të shërbimit ekselent që ky resort ofron, duke u përmirësuar vit pas viti dhe duke qenë kështu një nga resortet në këtë zonë që jo vetëm punson numrin më të madh të punonjësve, duke sjellë kështu llastimin dhe shërbimin ekselent tek secili për jush, por edhe për t'ju lënë gjithashtu një shije shumë të mirë në mënyrë që të riktheheni dhe ta zgjidhni këtë resort prapë. Një shumë llojshmëri aktivitetesh përgjatë mbrëmjeve, duke shërbyer ushqimin në forma të ndryshme, në mënyra të ndryshme, me shfaqje, me argëtim, me muzikë live, por edhe me të gjithë vijën e gjerë dhe të pasur bregdetare që ky resort ofron, jam e sigurt që pushimet tuaja nuk mund të jenë tjetër përveçse shumë të bukura. Mr. Ali, thank you for welcoming us at... Zoti Ali, faleminderit për mikfritjen te Quattro Group, le të themi. Ju jeni një nga rjetet e resorteve më të pëlqyera nga shqiptarët, pasi unë di që ata preferojnë t'i kalojnë pushimet e tyre këtu. Çfarë ka kaq të veçantë këtë vend? Thank you very much. Si fillim, faleminderit. Ajo çfarë ne bëjmë ndryshe është fakti që nuk ndikohemi nga krizat që bota kalon, duke mos ndryshuar në çmim, por as në cilësi. Ne nuk fokusohemi asnjëherë tek buxheti. And we never focus on budget. And which is the main cili është koncepti që Quattro ka? Well, Quattro, as you know, it's an ultra-all-inclusive concept. Quattro ka një koncept ultra-all-inclusive, por sikur se klientët e din, ushqimin dhe pijet e ndryshme në resortin ton, ofrohen ndërmjet shfaqjeve me tematikat ndryshme. Ne kemi net me tematikat të ndryshme si natën italiane, atë argentinase, natën meksikane, festat të ndryshme të cilat do t'ju shoqërojmë për gjatë gjithë ditës. And do you have a special program? A keni një program të veçantë për fëmijët? Of course. Pa tjetër që po. Ne kemi një mini klub dedikuar tërsisht atyre, ku çdo vit punsojmë 2 deri në 3 kujdestar nga vende të ndryshme të botës, duke komunikuar me fëmijë në gjuhë të ndryshme. Gjithashtu kemi menduar të organizojmë çdo javë shfaqje të ndryshme për ta. Cili është ndryshimi midis Quattro Beach dhe Quattro Family Dem Club? The main difference is... Ndryshimi kryesor është se Quattro Beach është I konceptuar si një godinë e vetme dhe është disi më luksoze dhe është një vend ku mund të argëtoheni më tepër. Ndërsa Quattro Family Club është në një hapësirë më të madhe të gjelbër, pra është I rrethuar nga kopshtet dhe kemi shumë shtëpiza dhe pishina aty. Është një vend I konceptuar më së shumti për familjarët dhe shumica e dhomave janë të përshtatshme për qëndrimin e 5 personave. Sigurisht që shumica e dhomave ndodhen në godinën qendrore, por kemi gjithashtu edhe dhoma që kanë një dalje direkte në kopësht apo vilat me pishinë private. Por duhet theksuar që në këtë resort jemi më shumë të fokusuar tek fëmijët. Activities also for animation.
And cilat janë pritshmëritë që keni për këtë sezon veror? Well, this year ne jemi hapur që prej datës 27 prill dhe duhet thënë që sezoni veror do të ndikohet disi nga lufta në Ukrainë, por ne I kemi pritshmëritë e larta dhe sikurse e përmenda edhe në fillim, çmimet, cilësia dhe shërbimi nuk do të ndryshojnë tek Quattro Group. And it will never change. Së fundi do doja të kisha nga ju një ftesë të hapur për audiencën se pse ata duhet I kalojnë pushimet e tyre tek rrjet e resorteve Quattro. Because we know them very well. Sepse ne I njohim kërkesat e tyre shumë mirë dhe kjo është arsye se pse ne jemi resorti I preferuar I tyre dhe këtë e them për shkak se vitin e kaluar kishim vështirësi në gjetjen e dhomave të lira. Këtë vit premtojmë të gjejmë më shumë hapësirë të lirë për ta. Products and good shows. Faleminderit për intervistën dhe ju urojmë një sezon të mbar. Faleminderit ju për kohën dhe presim të shohim sa më shumë pushues nga Shqipëria dhe Kosova. Quattro Beach Hotels, not only Quattro Beach, but also Quattro Family Club Them Hotel. Me një vit të gjatë mesdhetare, qytete dhe fshatra turistik, temperatura ideale dhe resortet më të mira për gjatë bregdetit, Turqia është padyshim një nga vendet më të mira në Evropë për pushime familjare. Sot kemi zgjedhur t'ju prezantojmë me Quattro Family Club Them Hotel, I cili ofron një përvojë fantastike me të gjithë elementet e nevojshëm për t'i bërë pushimet tuaja të paharruara. I vendosur në zonën e Konakli në Alanja, me një sipërfaqe prej 33.000 metër katror dhe I pozicionuar mes blusë së detit dhe parqeve të gjelbra botanike, Quattro Family Club Them Hotel ofron përpushuesi 264 dhoma komode që ofrojnë të gjitha facilitetet e nevojshme për pushime relaksuese. Si pas preferencës tuaj, ju mund të zgjidhni mes dhomave me pamje nga deti, kopshti ose pishina. Pavarësisht nëse jeni duke kërkuar për një arratisje prindërore apo aventura të vërteta, Quattro Family Club Them Hotel ka gjithmonë diçka për t'ju ofruar. Pushuesit ndër vite kanë cilësuar këtë hotel si një parajsë në botë për familjet dhe një vend shumë I qetë për të rifreskuar veten tuaj. Më të veçlit e familjes do të kenë mundësi të shijojnë mini klubin që është krijuar posaçërisht për ta dhe aktivitetet që organizohen çdo ditë nga animatorët profesionistë. Gjatë pushimeve tuaja, ju do të keni mundësi të provoni shijet e veçanta që përgatiten nga duart e shefave më të mirë të kuzhinës turke, por jo vetëm. Brenda ambienteve të resortit, ju mund të konsumoni vaktet kryesore në restorantin qendror. E gjithashtu, një shërbim me pesyje ju ofrohet edhe në dy restorantet a la carte të hotelit. Për vaktet tuaja të ndërmjetme, do të gjeni gjithmonë mikpritje në dy ambientet me snack buffet. Gjatë ditës mund të freskojeni me pije pa limit alkolike dhe jo alkolike në baret buz pishinës e ndërsa për adhuruesit e ëmbëlsirave në ambientet e Quattro Family Club Them Hotel ndodhet një pasticeri që do të lastoj shijet tuaja. Mos mendoni se mbaruam. Ndonse hoteli është me koncept familjar, kjo nuk do të thotë që mungojnë dhoma e fitnessit. Trajtimet e fytyrës apo trupit, palestra, aktivitetet të ndryshme në natyrë, si yoga, sha, fusha e mini golfit, salonet e bukurisë, mbrëmjet me show dhe muzik live, e gjithçka tjetër që do t'ju relaksoj e do t'ju bëj të dëshironi që të mos të zgjoheni asnjëherë nga kjo ëndër e bukur. Pushuni mes bluzë së detit dhe gjelbërimit të natyrës. Rezervoni pushimet tuaja në Quattro Family Club Them Hotel vetëm me Vas Pikal.
Tani mund të bëni pagesa tuaja me kartë kreditin nga Fibank. Pa kushte, pa kufizime. Fibank ofron kartë kreditin me 0 komision mirëmbajtje për vitin e parë. 500 euro limit i para aprovuar. 0 komision për të gjitha pagesat në çdo pikëshitje. Apliko tani online ose në çdo deg. Fibank, cilësia vjen e para. Jemi rikthyer në studio pasi keni ndjekur insertin e përgatitur sa i takon këtij resorti dhe pa diskutim të gjithë intervistën që kemi zhvilluar atje me vetë menaxherin e këtij resorti, i cili na ka njohur më në detaje me të rejat që na presin këtë sezon të ri turistik për të gjithë ata që pushimet e tyre duan t'i kalojnë te Quattro Family Club Den. Por vastor operator, si gjithmonë, ka menduar që çmimi të jetë sa më shumë i reduktuar, në mënyrë që duke menduar për xhepat tuaj të keni mundësinë që këtë pjesë të mirë të lekëve të keni mundësinë që ta shpenzoni pse jo në qendrat e qytetave në të cilat këto resorte ndodhen. Ndaj Quattro Family Club Den vjen sot me një çmim promocional nga çmimi fillestar për 735 euro për person në vetëm 580 euro për person në një paketë ultra all inclusive. Me nisje në datën 28 maj, do të keni mundësinë që të shijoni pushimet tuaja pa shpenzuar asgjë ekstra përveç se çmimit fillestar. Por mos harroni që kjo ofertë është e vlefshme vetëm për rezervimet që kryen brenda datës 1, 2 dhe 3 maj. Ndaj nxitoni të telefononi në 069 70 13 13 1 ose të kontaktoni me çdo agjenci vasmember në mënyrë që ata të kujdesen deri në detaje sa i takon udhëtimit tuaj nga momenti i fluturimit me charter nga Tirana drejt Antalias në një fluturim për vetëm 1 orë 20 minuta dhe deri në momentin e kthimit. Do të jeni në duar të sigurta, ndaj nuk do të ketë asnjë surprizë të pakëndshme për asnjë nga ju, përveç se kujtime të paharrueshme nga pushimet tuaja. Kështu kemi mbërritur në fund me ofertën për ditën e sotme. Sigurisht do të shihemi në episodin e radhës me të tjera resorte dhe të tjera oferta vetëm për ju. Deri atëherë, mirupafshim.